Gëvejtin qëng një men hau, për shëndetje miqë të emisionit Mësojmë Kinezisht, ja të kuri takuam edhe këtë fundjavë së bashku për të vazhduar me kapitullin 17 dhe 18 nga libri Tao Te Ching i filozofit Lao Tzu. Kapitulli 17. Sunduesi i përsosur, ideal, as që dihet se ekziston, as që njihet nga populli. Sunduesi në një shkallë më të ullët, atë që ushtron pushtetin, populli e do dhe i thur lavde. Sunduesi një shkallë edhe më të ullët, ai që abuzon me pushtetin, i ngjall frik popullit. Sunduesi shkallës së fundit, ai më i keqi, përbuzet nga populli. Sunduesi që humb besimin tek Tao, natyrshëm sjell mosbesimin e popullit ndaj tij. Sunduesi i mirë sillet natyrshëm dhe shumë rrallë lëshon urdhra, kryen me sukses punët e tij dhe ndihmon popullin të realizojë dëshirat. Dhe njerëzit do të thonë: ne kështu ishim edhe më parë. Ne jemi kështu si jemi, vetvetja. Vazhdoj me kapitullin 18. Kur heq dorë nga Tao e madhërishme, nga sistemi dhe rendi social-politik, rritet nevoja për mirësi e drejtësi. Kur zyarsia dhe dituria dalin në pah, lulëzon hipokrizia dhe dinakëria. Kur mungon harmonia e familjes, lartësohet devotshmëria dhe dashuria birnore. Kur vendi zhytet në kaos, dalin në pa zyrtarët besnik ndaj sovranit. E pra të dashumish, këto ishin dhe dy kapituj që shkëputur nga Tao Te Ching i Lao Tzu. Unë ju uroj një fundjavë të bukur dhe ritakohemi sërish javën e ardhshme.